Duke se Silvio Berlusconi dhe Giorgia Meloni kanë bërë pashe pas përplasjes lidur me caktimin e Ignazio La Russa si kreun e ri të senatit. Kreu i Forca Italia dhe ajo e vëllezërve të Italisë zhvilluan një takim të përshkruar si të ngrot. Ata u zotuan se do të formojnë kabinetin e ri së shpejti dhe se do të përfaqësojnë një front të bashkuar gjatë konsultimeve me presidentin Mattarella. Të paktën 5 ministra nga ata që do të caktohen nga Meloni, do të shkojnë pra antarët e Forca Italia, ndërkohë ka ende pasiguri sa i takon ministrit të drejtësisë, nëse ai do të vijë apo jo nga radhët e kësaj partie. Grupet parlamentare zgjodhën të martën liderët e tyre, dhe nëse gjërat vazhdojnë sipas planeve, konsultimet publike do të nisin këtë të njëjtën në pallatin presidencial. Kreu i shtetit Sergio Mattarella mund t'i japë Giorgia Melonit mandatin për të formuar qeverinë e re të premten e ardhshme. As early as this Friday, Giorgia Orlandi for Euronews in Rome.